Bukur, jemi sërish së bashku në të ftuarin e ditës, do të jemi me do të prezantojmë me ish odhurata. S'ka më deputet. Ish deputete. Asnjë problem, un jam deputete e përfaqësuesve të mi, të Matit dhe Dibrës. Ok, në rregull, po pa mandat. Ju prezantoni si doni. Dhurata Çupi, zonja Dhurata Çupi, e cila është ish deputete për qarkun e Dibrës, keni lënë mandatet gjithë. Asgjë, është vërtet që është një veprim i guximshëm, është edhe veprim të themi i veçantë, i pandodhur në vende tjera, por është i vetdijshëm. Ne kemi qenë krejt të përgjeshëm kur i kemi djeg mandatet, themi në jargonin djeg. Tani, me që jemi këtu në fillim, përpara se ne të shkojmë tek pyetjet tona, do të shkojmë tek një insert për sa i përket lënies së mandatit të një kronike vogël, e do të kthehemi pas pak se kemi shumë pyetje. Po thoshte Besi të kemi parë luftarake në çdo emision. Do të dalemi dhe aty. Opozitar. Protesta masive e thirrur më 16 mars është momenti kur opozita mund të hedhë një hap tjetër ekstrem drejt krizës politike. Pas një takimi në Selim Blu, aleatët e opozitës lanë të kuptohet se nëse kryeministri nuk reflekton, mund të vendoset lënia e mandateve edhe për të zgjedhurit vendor. Sulmi i opozitës do të jetë 360 gradë në të gjitha institucionet, në të gjithë hapësirën politike, hapësirën shoqërore, mediatike, shqiptare. Krye Republikani Fatmir Mediu tha se opozita duhet të bëjë gjithçka që kërkojnë qytetarët për largimin e Ramës. Si do të bëjë çdo gjë që kërkojnë qytetarët shqiptar për ta kthyer Shqipërinë në rrugën e nevojshme kushtetuese por njëkohësisht edhe në binar të evropian, që është tashmë do një qëllim i gjithë shqiptarëve, por për fatin e keq pengesa kryesore është kjo qeveri, korrupsioni, krimi, manipulimi i zgjedhjeve siç kemi deklaruar më parë. Në 16 mars, opozita ka thirrur një protest masive për para kryeministrisë, ndërsa deri në atë datë do të protestohet çdo të enjte për para parlamentit. Mirë, ne e ripam. Në fakt, është një kronikë edhe në më herët, Besi po e pyeste edhe jashtë kamerës, dhe ajo që më pëlqen mua tek zonja Çupi është që ajo është shumë e thjeshtë, është shumë e komunikueshme dhe nuk vishet asnjëherë me këtë petkun e deputetes apo ish deputetes. Kështu që kjo është një gjë për të vlerësuar shumë, komplimentet e mia të përzemërta. Mirë, ndërkohë që ndërkombëtarët e kanë kundërshtuar këtë djegjen e mandateve. Ju çfarë mendimi keni për këtë? Unë e thashë edhe në njësje të bisedës me ju, pa dyshim që djegja e mandateve është një veprim i guximshëm nga ana e opozitës, por sigurisht është një vendim që ne e kemi marrë me vetdije plot. Në gjendjen kritike ku ndodhet vendi, vendi tashmë nuk qeveriset, vendi tashmë është një krizë të madhe politike, morale, ekonomike, është një krizë të përgjithshme dhe e vetmja vendimarrje e opozitës në këtë gjendje ishte zgjidhja për të djegur mandatet. Pra, sigurisht është një vendim i vetdijshëm, i guximshëm, por edhe i menduar mirë. Ndërkombëtarët, ne kemi 6 vite tashmë që konsultohemi me ndërkombëtarët, që komunikojmë me ndërkombëtarët. Gjendja që është në Shqipëri ka ndërkombëtarë që akoma nuk e njohin realitetin, ashtu siç ka ndërkombëtarë që e njohin mirë dhe në një vend demokratik dhe ata kanë mbetur të hapitur nga kjo zgjedhje e opozitës. Sigurisht është e mira që ndërkombëtarët ta marrin më seriozisht edhe është mirë që të njohin problematikat që ndodhin në Shqipëri. Ne kemi, po themi, në mënyrë të vazhdueshme, ju kemi treguar opinionit publik, qytetarëve, po mbar edhe ndërkombëtarëve, që në qeverisin e vitit 2014, që Shqipëria po mbushet me drogë, që pasoi dhe më pas dhe rritjen e kriminalitetit dhe ndërkombëtarët ishin aty dhe ne ishim këtu dhe qeveria nuk dëgjoi. Ne ishim më vonë, i kemi treguar opinionit mbarkombëtar, por dhe publik, që ka korrupsion të rritur, që ka një administratë, po themi, të papërgjegjshme, që ka borxhin, që vorritet borxhi publik. Dhe të gjitha kanë thënë që, okay, në një vend demokratik, po dhe ndodhin, po ka ndodhur edhe vende të tjera. Dhuratat kërkojnë ndjes, s'ke lajm të fundit, do të jesh në punë sot. Ka seancë në orën 17. Mblidhet kuvendi. Unë, opozita e ka dhënë, e ka marrë vendimin,
ka marrë vendimin e saj. Sigurisht ata bëjnë taktikën e në momentin që në momentin jo, nuk e dija, në momentin që mbar qytetarët shqiptar do jenë ditën e enjtë në orën 10 në protestë para parlamentit. Javën e shkuar ju friksuan presionit qytetar dhe si duket këtë javë kanë Durata do tjetë e përsëritur kjo, pra do tjetë gjdo të ejnëte një protest për para parlamentit? Gjdo të ejnëte deri sa të ketë reflektim nga kjo qeveri. Durata pytje, neve folim për ndërkomtarët, për ndërko kemi dhe media ndërkomtare, e cila gjatë kësaj kohë... Ishte pranishme? Ka shfaqur, pro, ka shfaqur, po themi, të kundër të në mendimit të këture ndërkomtarëve. Si do të shikonim, për shumull... E fundit ishte e rajtë. Po, janë pothuajse dhe ditën e protestës, kanë qenë media ndërkombëtare e mbushur ditën e protestës me filmime, me intervista, dhe po ta shikosh ka një sensibilizim të mbar medias ndërkombëtare, dhe ato që unë kisha nisur, pra ne kishim denoncuar gjithçka në këtë qeverisje, kishim denoncuar natyrisht edhe vjedhjen e votës. Por në momentin kur zëri Amerikës e dha me prova dhe fakte dosjen që janë vjedhur 339 fraksion 1 që janë vjedhur votat, pra me prova tashmë, sigurisht në një vend demokratik, një vend europian, askush nuk mund pranoj, pra nëse deri para për korrupsionin apo për krimin apo mund të aludohej që në një vend po ka dhe vende tjera që mund të ketë dhe pak korrupsion dhe pak ndërkohë blerjen e votave nuk e toleron asnjë vend demokratik. Dhe ajo që, po themi, ka paku që opozita vendosi të djegë mandatet, sepse kemi një qeverisje ku një në tre deputet është pa votat e, është në parlament pa votat e qytetarve, pa vullnetin e qytetarve, ndërkohë ne kemi 56 mandate deputetësh, që janë mandatet më të pastra dhe më të ndershme që ka patur në herë në 28 vite. Nuk di të thot askush në 23 mandatet e Partisë Demokratike që t'jetë blerë mandati i filan deputetit Partisë Demokratike. Pra ne kemi, nuk morëm privilegjën e të djegim mandatet. Sigurisht ishte ashtu si shtem, është një veprim i guximshëm, por ne lam mandatet jo se ishim krimin me çështje penale, jo se ishim me probleme krimi, me problemet korrupsionit, pra ne nuk ishim të çështje. Pra ne kemi lënë mandatin e deputetit, 23 deputet Partisë Demokratike, të pa kompromentuar me korrupsionin, me abuzimin, me blerjen e votave, me shitjen e votave, pra janë 23 figurat pastra të Partisë Demokratike që rrezikuan mandatet e tyre. Në këtë gjendje kritike ku është vendi. Dhe e vetmja zgjidhje që është, sigurisht, edhe ndërkombëtarët duhet të jenë ndërgjegjshëm, madje sepse tashmë ne kemi një gjendje ku qytetarët shqiptar dhe opozita janë bërë tashmë një. Nuk mund pranoj një qeverisje që nuk është në vullnetin e popullit. E lam pak aty tek ajo pjesa që deri në reflektimin e kësaj qeverisje. Po për zgjedhjet e parakohshme, më thënë, a mund të jenë këto protesta edhe një, ju nisën po të ndezin atë shkëndijen për zgjedhjen e parakohshme? Po shkëndija është ndezur në bashkë Shqipërinë. Ju e pat protestën datës 16 shkurt, ju pat protestën datës 21 shkurt, ku gjithë Tirana ishte mbushur me qytetarë nga gjithë Shqipëria. Dhe kjo është ajo çfarë gjithë shqiptarët presin, të shkojmë para kutive të votimit dhe atje shqiptarët dinë të mirë ku të numrohet ajo çfarë hidhet në kuti dhe vota e shqiptarëve të jetë e pakompromentuar, e pashitur, e pablerë dhe ku shqiptarët mos shkojnë nën presionin e qeverisë edhe të bandave të krimit të votojnë. Jo, e di çfarë se për sërim nuk e di nëse ne çfarë në publik e tham, seanca që do të mbahet sot është ajo që nuk është mbajtur ditën e njëjtë. Unë e thash kështu edhe më me herët. Gjyrëgjia për këtë t'jeni të qetë. Kështu që do zëvendësohet seanca sot. Ju keni një njoftim deri më tani? Nuk kemi... Çfarë do bëhet protestë sot? Nuk kemi njoftim, në protestën e kemi të thirrur normalisht, si çdo ditë ente që zhvillohen seancat plenare, dhe për t'i treguar, ne nuk do bëjmë luftë, sigurisht. Ne bëjmë në mënyrë simbolike, pra ditë ente, zhvillohen seancat plenare, dhe qytetarët shqiptarë, vinë dhe protestojnë para parlamentit për t'i treguar që ju jeni jo legjitim.
kaq. Okej. Okay. Kurse sot që janë parlament. Kjo është, këta janë manovrat të manovrat majorancës që kanë frikë nga presioni popullor. Unë nuk mund të gjykoj, nëse kjo qeverisje vazhdon të përdor këto manovra hilanjose, asgjë s'ka arritur. Duhet ulet të kontaktoj dhe të mos të mbaj këtë kryeneqësinë, por të ulet dhe të kontaktoj me popullin. Është mbar populli shqiptar sot që është i bindur që nuk ka qeverisje sot, është mbar populli shqiptar sot që ne kemi të paktën 2 vitet e fundit që nuk kemi asnjë politikë qeverisje dhe ne kemi një shtet dhe një parti që drejton vëndin, në një vend demokratik. Pra ju po thoni që po bëhet sot seanca për të shmangur ditën e njëjtën nga Afrika? Absolutisht, absolutisht. Ashtu siç u shmang të njëjtën tjetër, ashtu do të shmang edhe këtë të njëjtën dhe kanë gjetur forma hilanjose për të zhvilluar në mënyrë krejt abuzive. Keni menduar zonja Çupi që pjesëmarrja e personave në protestë do të vi duke u ulur ndoshta të njëjtën pas të njëjtën për shkak edhe të punëve personale, për shkak edhe të ne kemi që unë jam dakord me hallet që hallet e shqiptarëve nuk mbarojnë, edhe duke qelluar paktën protestat e gjatë javës, qytetarët shqiptar janë në punë, janë me hallet e tyre, janë me sigurimin e bukës fëmijëve të përditshme, bukës përditshme për fëmijët e tyre. Sigurisht që por nuk jam dakord me idenë tuaj që mund të vi duke zvogëluar. Përkundrazi, ka një revolt popullore që po ndizet dhe po rritet dita ditës dhe unë mendoj që çdo ditë më shumë protesta do jenë edhe më madhështore. Okej, për sa i përket mos reagimit qeverisë, sepse ka gjasa që shpesh herë paktën në komunikimin që janë mbajtur më tani duket sikur s'do ketë një reagim. Ata kanë thënë, Partia Socialiste thotë që neve mund të vazhdojmë qeverisjen edhe kështu, parlamenti do të vazhdojë edhe në këtë formë, neve jemi të zgjedhur nga qytetarët, ata kanë thënë masivisht votën derisa mund të qeverisin vetë një parlament. Nga ana tjetër, a rrezikohet që zgjedhjet të mbahen normalisht në qershor, zgjedhjet për bashkitë dhe ju mos jeni pjesë e zgjedhjeve? Në momentin që opozita nuk do marri pjesë në zgjedhje, asgjë nuk zhvillohet normalisht. Dhe këtë besoj duhet jemi të bindur. Një vend demokratik, një vend demokratik duhet të ketë opozitë. Dhe opozitën e përfaqëson Partia Demokratike dhe gjithë partitë opozitare që janë aktualisht në spektrin politik të sotëm. Çdo gjë tjetër jashtë këtij realiteti është thjesht komike dhe qesharake. Po pse nuk mund të supozojmë për shkakun që neve në këtë mënyrë apo një tjetër do jepni dorë partive? Opozita është natyrale, Besi, m'fal se po të flas. Jo, më tregon se opozita është natyrale, nuk quhet opozit një vend demokratik që krijohet nga qeveria. Çdo opozit e krijuar nga qeveria nuk është kthehet vetëm në qesharake. E kuptoj, kështu që gjasat që të ketë partitë tjera nuk ka zgjedhje, nuk ka zgjedhje në një vend demokratik, nuk ka zgjedhje të lira dhe të ndershme, nuk ka zgjedhje normale pa praninë e opozitës. Opozitës që që aktualisht është në spektrin politik, mos të harrojmë që ne sot Partia Demokratike është në opozitë, por Partia Demokratike ka qenë në pushtet në rreth 13 vite të saj, pra është një parti e fuqishme me përkrahjen e mbar qytetarëve shqiptar. Çdo opozitë e krijuar nga kryeministri dhe nga partia shtet sot, kthehet thjesht në qesharake. A ka gjasa që juve të, po themi, të gjeni zgjidhjen? Patjetër, ka ofruar, lideri i Partisë Demokratike ka ofruar zgjidhje. Zgjidhje parakoshme, pak të kryeministër, zgjidhje të ndershme. Zgjidhje apo një parti e cila do t'i çojë drejt, jo një parti, më fal, një qeveri e cila do t'i çojë drejt zgjidhjeve. Po janë teknikalitete që vinë në rrugës, po në momentin që ju thoni qeveria mban anën e saj, ndërkohë që opozita apo proteston me qytetarët, sigurisht duhet ulet edhe ti thrasi mendjes kjo qeverisje që në fakt nuk po qeveris. Në 2 vite. Si e komentoni mos lënjen e mandatit të 2 deputetëve? Unë jam natyrë që nuk përgojoj kolegët, aq më tepër kolegët e partisë time. Njëri nga kolegët në mbledhjen e grupit parlamentar të Partisë Demokratike për diskutimin e propozimit të zotit Basha për djegjen e mandateve, ka votuar pro. Kam qenë pranishme, kemi diskutuar të gjithë deputetët, kemi qenë të gjithë dakord dhe ka votuar pro. Më pas është vendimarrja e tij dhe zgjedhja e tij. Po një pyetje kam, nëse ti ke kandiduar në ciklin e Partisë Demokratike dhe këtë mandat e ke nga Partia Demokratike, po themi kështu. Sepse ne akoma nuk kemi në atë shtetin që mandati është deri diku personal, ne zgjedhim dhuratën dhe jo partinë, më kupton? A do ishte si, a është e moralshme në këtë rast? Kjo është çështje perceptimi, është tjetër siç e perceptoj unë apo një koleg tjetër.
Natyrisht, mandati, kur ne jemi në këtë sistem zgjedhor, mandati është i Partisë Demokratike, dhe duhet kemi moralin të pranojmë që mandati është i Partisë Demokratike. Sepse është me një numër listash, dhe pra njerëz do të njëjtën, por pra jeni 20 veta në një qark dhe fillon nga njëshit. Është percepimi secili e percepton sipas formës dhe mënyrës politik bërjes ti. Pra nuk e quan ti vetë personalisht nuk e mendon që është individual si mandat. Jo, mandati është i Partisë Demokratike. Është individual në kuptimin ligjor, sepse mandati është në emrin tim, por sepse ju e nisët pyetjen a është e moralshme dhe në këtë në këndvështrim dhe në përgjigje të pyetjes tuaj. Duke disi si funksionon sistemi jonë elektoral. Në pyetjes tuaj sigurisht, por secili bën zgjedhjen e vet në demokraci. Kështu që ka drejtën e tij të zgjidhë kështu në këtë mënyrë. Mirë atëherë. Ndërkohë deputeti tjetër ka qenë kundra që në fillim, që në votim. Jo, flas për zotin Murrizi, ishte që votoi pro, ishim në grup parlamentar. Ndërsa zonja Ajdari nuk ditë këtë vendimarrje zonja Ajdari, nuk kam dëgjuar këtë vendimarrje. Okej. Ndërkohë planet e opozitës, të Partisë Demokratike, kemi pra ne kemi protesta. Protesta ditën e bashkë me qytetarët, protestë ditën e njëjtë, protestë me 16 mars. Protesta më e madhe ndoshta do jetë më e madhe dhe se 16 shkurtit. Unë nuk besoj të ketë ndonjë kritik që të thotë që protesta 16 shkurtit nuk ishte madhështore në kuptimin e pjesëmarrjes së mbar qytetarëve shqiptar dhe 16 marsi do jetë protestë edhe më e madhe. Akoma më e madhe pritet. Ndërkohë me ditën e njëjtë ne përsëri kemi protestën para parlamentit. Pra le të themi kemi mini protesta, nuk e di nëse do të jetë fjala e dur, po kemi disa protesta të herë pas herëshme. Kemi protesta të vazhdueshme të herë pas herëshme. Për të qenë një herë në muaj me protesta qytetarët do të kërkojnë atë çfarë kërkohet në një vend demokratik, një zgjedhje ku vullneti i qytetarëve të numërohet si vullneti i qytetarëve. Durata çarku jot, Dibra në këtë rast, si ka parë këto protesta? Çarku Dibër është çarku më i varfër. Dhe falë kësaj qeverie, natyrisht, në 6 vitet e fundit nuk mund të ketë një investim ku të ketë rritur qoftë gjendjen ekonomike të një familje. Është qarku më i varfër në ekonomi, është qarku më i ka rinin më në qarku ku rinia më së shumti ka emigruar. Ju mbyll një universitet që ishte një dritës në fund tunelit ishte në Peshkopi u mbyll, janë mbyll disa shkolla në komunë. Jo, u mbyll për shkak të politikës qeverisë në vitin 2013, ishte të them një dritës e vogël ku të rinjt që nuk kishin mundësi të vinin në Tiranë mund të studionin në këtë universitetin e Peshkopis, u mbyll dhe ajo dhe rinia tashmë vajzat e reja mbeten parsim, djemtërin kanë emigruar jashtë, nuk mund gjendet nëse në 8 vite të Partisë Demokratike, unë e them vazhdimisht, mund gjendet që në mënyrë, po themi, 90% mund gjej në çdo fshat, mund kishte ose një rrugë, ose një qendër shëndetësore, ose një çerdhe, ose një kopsht, investohej diçka dhe ndjehej përkujdesja e qeverisë, në 6 vite ne nuk kemi asnjë investim. Rruga e Arbrit? Rruga e Arbrit ka filluar, sigurisht, ne urojmë, jam deputet e Dibrës dhe uroj çdo qeveri, sigurisht e filloj Partia Demokratike dhe ajo do përfundonte, është me një fatur të jashtë zakonshme, nga 140 milion dolar të njësur nga Partia Demokratike, fatura ka vajtur 250 milion euro, por gjithsesi urojt bëhet, nuk di nëse vazhdojnë punimet, por kjo qeverisje dhe kontraktori ka deklaruar që dikur do të bëhet rruga. Është vetëmja një kontratë për Dibër, ndërsa asgjë tjetër për Dibër. Vetëmja shpresë që mund të keni zhvillim me gjithë zonën. Vetëmja shpresë, është shtuar numri shumë i qytetarëve që nuk përfitojnë, janë hequr nga ndihma ekonomike, nuk ka turizëm, nuk ka investime dhe Vula, si qarku më i varfër, sigurisht një vend nga kjo qeverisje. E kuptova. Mirë, atë ne të falenderojmë shumë që ishe sot me ne. Faleminderit juve. Ne ndjekim gjithë bashkarisht, patjetër se çfarë ndodh dhe çfarë do të ndodhë ditën e sotme, ashtu sikur akoma nuk kemi mesazhon një deklaratë nga Partia Demokratike për sa i përket seancës që do të mbahet ditën e sotme në orën 17, pra për zëvendësuar seancën e të njëjtës së kaluar. Zonja Dhurata, faleminderit shumë. Ne do të ritakojmë sërish për të reja kur të kemi patjetër do të ndjekim në gjitha zhvillimet e radhës. Ato më në kokë do t'i mbajnë apo sa t'i mbajnë? Jo, fuaj që të shihemi. Po paçi më në kokë gjithë kokës, Shihemi nesër në orën 8.